Gjermania merr vendimin, deputeti Merkel, Shqipëria meriton çeljen e negociatave. Në Tiranë është rritur optimizmi për vendimin e qershorit në Këshillin Evropian për sa I takon çeljes së negociatave. Një deputet gjerman I partisë së kancelares Angela Merkel ka konfirmuar se ai do të rekomandojë çeljen e negociatave. Deputeti I CDU, Mark Hauptmann, ka deklaruar pas një takimi me kreun e grupit të PS-s, Taulan Balla, se Shqipëria ka bërë mjaft progres dhe se e meriton çeljen e negociatave. Jam I mendimit që duhen hapur negociatat me Shqipërinë, sepse për ne ky është vetëm fillimi I zbatimit të reformave, ndaj edhe unë do të rekomandoj hapjen e negociatave. Ka pasur proces shumë të mirë të reformave dhe këtë e kanë parë deputetët gjerman që e kanë vizituar Shqipërinë dhe ata që do e vizitojnë Shqipërinë, tha ai. Kjo deklarat vjen vetëm një ditë pasi Këshilli Gjerman për Politikat e Jashtme, një agjenci e pavarur me shumë influencë në jetën politike gjermane, publikoi një raport ku bënte thirrje që të çeleshin negociatat për Shqipërinë. Pavarësisht sfidave ende të rëndësishme me të cilat përballet vendi, asnjë shtet tjetër në rajon nuk ka bërë aq sa Shqipëria për të merituar hapjen e negociatave, theksoi në raport.